Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim. Sot do të flasim për këto kacorerat virale që bëhen në TikTok, që bëhen me një rip nga këto të Rodbishanit. Dhe unë i provova, i kisha provuar dhe njëherë në Vlogmas, por i kisha flokët shumë të lagura dhe nuk më bën. Kurse këtë herë më duke se i kisha shumë të thata, për sëri nuk më bën. Më dollën pak shumë të mbledhura dhe pjesa këtu më doli shumë keq, sepse më rinte më këtu, e mbledhur. Dhe dukej shumë keq. Ndoshta e kisha vënë un gabim në atë mënyrë që e vura ripin, do ua tregoj, do ta shikoni në vazhdim të videos. Ndoshta në vazhdim, nëse do e provoj përsëri që do ta provoj, se do e gjej një mënyrë se si ta bëj, duhet që këto flokët t'i ndaj në mes edhe ti filloj që këtu kacurelin, jo që këtu lart, sepse floku im është kacurele dhe mblidhet shumë. Shifni sa të shkurtra që duken flokët, sa është mbledhur. Kështu ka dalë bukur. Por nuk më pëlqen pjesa këtu dhe nuk e mbaj dot lëshuar. Janë në këtë mënyrë. Besoj se do vazhdoj të bëj nga këto videot e TikTokut. A few moments later. Nuk besoj se do bëj më nga këto videot e TikTokut, sepse shikoj që s'po më del gjë. Shifni video në vazhdim. Këtu jam direkt mbas dushit, sa i kam larë dhe i kam tharë flokët dhe vendos këtë kremin e Elvives dhe filloj të vendos ripin. Kjo pjesa këtu është po ju thoja që është mënyra e gabuar, sepse vendosa shumë afër te balli dhe nuk ishte mënyra e duhur për ta vendosur kështu. Duhet që flokët ishte ndarë në dy pjesë. Shohim rezultatin nesër. Dita tjetër, mëngjes, po zgjidh flokët dhe ti shohim se si kanë dalë. I kisha vendosur kaq shumë të shtrënguara sa që me zi e kam hequr këtë ripin nga flokët. Dhe kjo ishte, besoj, gabimi i dytë, se i pari ishte mënyra e lidhjes, që i kisha vendosur kaq shtrënguar, sepse kjo gjë më mblodhi shumë flokët dhe bëri atë onden shumë shumë të mbledhur. Si që shifni, floku nuk hapet fare, me zorë do me thënë mundohem t'i hap, po që rishë shumë shumë i mbledhur, më duket vetja si SpongeBob kur vendos paruket. Pra si që pate video, unë isha i bëra flokët në dark, pas i kisha bërë dush, i thava, edhe i bëra, vendosa atë ripin për t'i bërë kacurel, dhe i mbajta deri në mëngjes, ky është rezultati si që pat, por nuk është se më pëlqeu shumë, të them të drejtën, se nuk rinin bukur, sidomos pjesa këtu si që pat këtu para, kështu që nuk do e provoj më në këtë mënyrë. Do shta është dhe faj i ripit, që është shumë i hollë, sepse ato që janë kastile për të bërë këtë kacurelin, janë me sfungjerë brënda dhe del kacureli i fryrë i madhë, nuk del ka që i vogël. Do shta është dhe kjo problemi. Të shojmë, do vazhdojmë me video të TikTokut, si thonë ju pëlqejnë apo jo. Pra kjo ishte video për ditën e sotme, ndërko ju mos haronit bëni like dhe subscribe në kanalin tim dhe vazhdo të shihemi në video në radhës.